Kapiteni i kombëtares shqiptare të futbollit Lorik Cana dëshiron që në vitin 2012 të jetë një titular i pazëvendësueshëm tek Lazio në kampionatin italian. Ndryshe nga pjesa e parë e sezonit ku Cana më shumë ka luajtur si zëvendësues sesa si titular. Gjatë një interviste të gjatë dhënë për faqen online të gazetës prestigjioze italiane La Repubblica, futbollisti kosovar ka folur gjëra gjatë në lidhje me transferimin e tij tek Lazio, momentet e vështira që kaloi në javët e para të mbrojtjes me skuadrën italiane dhe fitimin javë pas jave të besimit kundrejt trajnerit Edi Rea, i cili po aktivizon gjithnjë më shumë si titular. Në fillim hasa disa vështirësi, por kohët e fundit po luaj më shumë. Jam i kënaqur dhe më së shumti optimist për të ardhmen time tek Lazio. Në të kaluarën kam qenë gjithnjë i rëndësishëm për ekipet dhe trajnerët që më kanë stërvitur. Jam i sigurt se edhe në Rom tek Lazio do të vi momenti kur do të kem hapësira maksimale në formacion, deklaroi njëri prej lojtarëve më të mirë të kombëtares Kuqezi, i cili i pyetur në lidhje me dëshirat që ka për vitin e ri, pohoi: "Dua të jem i pazëvendësueshëm tek Lazio." Tha 28 vjeçari i cili nuk nguron të flasë edhe për objektivat e Lazios. Si skuadër jemi të kënaqur, po bëjmë një kampionat të mirë dhe jemi ende në luftë edhe në Ligën e Evropës apo edhe në Kupën e Italisë. Shpresojmë të vazhdojmë kështu e të shkojmë sa më lart, deklaroi Lorik Cana për gazetën italiane La Repubblica. Pak javë më parë u përfol një divorc i shpejtë i Canës në janar nga Lazio, por tani që ai po luan mirë, vështirëse mund të ikë nga Italia edhe pse zërat e mercatos vazhdojnë ta kenë këtë lojtar në qendër të vëmendjes. Përveç ofertave të mundshme nga ish klubi i tij Olympique Marseille dhe Sochaux, La Repubblica shkruan se Wolfsburgu është gati të ofrojë 7 milionë euro për të blerë kartonin e Canës, i cili gjithsesi për momentin vështirëse mund ta braktisë Italinë.